reagimi i Ministre e jasht Gjermane për situatën dhe tensionet në Kosovë dhe Serbi. Ministre e jasht me Gjermanis do të njës një tur në Balkan teksa kësa situata në rajon është të tensionuar pas tullmi terrorist dhe Serb në veri të Kosovës. Ajo do të bisedoj me liderët në Serbi dhe Kosovë dhe do të vazhdoj të kërkoj të dyja palve të, përshka, të de përshkallzojnë konfliktin dhe një takim do të mbajt në Shqipri mes Ministrave të jashtëm nga Balkani përëndimor gjithashtu kjo gjë është konfirmuar nga vet një zëdhën Brendshmes i Ministrisë së Jashtme Gjermane. Mbledhja e liderëve në Shqipëri, të cilët janë pjesë e procesit të Berlinit, një proces që ka filluar në vitin 2014 për të nxitur bashkëpunimin mes gjashtë vendeve të Ballkanit Perëndimor. Kriza e fundit mes Kosovës dhe Serbisë u shkaktua pasi paraushtarakët serb sulmuan policinë në veri të Kosovës duke vrarë një oficer. Sulmi çoi në shkëmbim zjarrin në një manastir ortodoks të pushtuar nga një grup serb armatosu i armatosur rënd. Beogradi më pas vendosi trupat serbe në pozicionet afër kufirit, por raportohet se i ka tërhequr pas presionit të madhë ndërkomtar. Kuj ka qënë komunikimi zyrtar që është bërë nga një zëdhënës i Ministrisë e Jashtme të Gjermanisë. Gjithashtu zëdhënë si uh, u shpre se situata në rajon është pa dyshim shqetsues. Serbia e ka për detyr të bëjthirje pa më dyshje për heqen dorë nga dhuna thaj. Shenjat filestare se Serbia ka reduktuar numrin e trupave pran kufirit janë një hap i pari rëndësishëm, por tani duhet të ndërmeren hapat të mëtejshme drejt dhe përshkalzimit.